Vizet janë kthyer në një trend të protestave në Shqipëri kohët e fundit, ishtë për ndjekurit politik të mbledhur këtë të njëjtën për të protestuar para kuvendit, goditën me vezë punonjësit e policisë të rreshtuar për të ndalur futin e tyre brenda godinës parlamentit. Fillimisht protesta ishte e qetë dhe protestuesit ishin grumbulluar për denoncuar abuzimet e bëra prej vitesh në kurrisë të tyre nga klasa politike. Çdo javë, çdo muaj, do protestojmë, do marshojmë të mbrojmë lirinë. Kjo qeveri të largohet, kur deputet, ministra, që nga presidenti Republikës të tregojnë pasuritë e tyre. Më pas, disa prej shpërndjekurve tentuan të thynin kordonin e policisë dhe të futeshin brenda godinës ku deputetët diskutuan ligjin e dekriminalizimit. Mes tyre dhe policisë pati dhe përplasje fizike dhe madje dhe goditje me vezë. Nga kjo përplasje, policia shoqëroi në komisariatin numër 1 të kryeqytetit një prej shpërndjekurve të protestues, Dostan Peposhin, i cili tentoi të kalojë kordonin e forcave të rendit për të hyrë me dhunë në parlament. Pas disa momentesh të tjera tensioni, protestuesit u shpërndan për t'u larguar drejt komisariatit numër 1, ku kërkuan lirimin e shokut të tyre.